Po, është po. shtjellu, është shtjellu e vërteta, po nuk ka, këtu kanë dash me e qitë, jo të vërtet, a realisht këta veçën që sa kohën, edhe e planifiku mos këta me, me, me u lidh. Po. Se, o, e kryme është kjo puna, unë i kom diktu i pari. Po. Yes. Zemra qarë ban? E, minus 7 kg është. Min, sa? Get your ass off. E këtu me hongër me të Valla, pumpat. unë e mendoj që është e ndish vetën E, të s'është- prap, nëse je e gatshme për uh, lidhje, A di- Vazhdoj, A e. të kujtohet në garderob kur të kom thonë? kupton? A marrë me të garderoba kur erdha dhe të thash? Kur më pyte prof, çka je tu menu? Kur ta bona e kryme është puna mes juve. Al- Ardit shumë po dënë ti. Dhe çka, qysh nuk di. Oj, si jam, qysh nuk di. Jo për mrena, puqi, puqi, s'po kom qaf. Nuk është mirë. Ade, A një pse u po thëshe pra? Ma se s'po dënë puqi o, ka ndodhë bam bam, që ka, Jo, jo, a e pem jo, prajmë. Jo, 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 di- a di qysh kështu... Gjysh shumë keq. Po ti pi fillimit ja ke dhënë shansën atina. Po ja Me kom një- jap, me një a mo me ty. përputhje du të me kom, vlla. Jo, Me përputhje, leje. jo. A di qysh e ka Unë s'po majt? thom që mi, se na nuk kena po vesh njerë, kena po dy tre puthje, s'po Jo, di. jo, a di Hajtë mu i me qysh- thonë e treta, u kanë, po. O, ruj. Valla, në Për më qërë- rujt, o ruj. Në A mo fund, njeri Ardet, ku në ta fund na nuk afrohet- mujna mi tregu kësajna, çka me bo. Jo. Se kjo i, i, 21 vjet i ki. po. Ti e den qysh e ndin veten Po. mrena, vepro. Po s'po Po s'po du me Po na qysh e ndin veten, vepro. Po. Tash ti, tash ti, a je hi me ndjenja se di unë në trup tonin nuk jam, Benita. Me dit, as në mendje trunin tënd, nuk më me ta dit. Se cili e ka trunin e vet këtu. Po. Kështu që, qysh të nish vetëm vepro. Po. Na i kena veç mendimet, me t'i dhonë mendimet tona, ti s'dush mi marrën. Jo, po, po folëm se këtu kanë me dit krejt. Qa, Oj, fi, oj, këse me këta sulet, se kjo zonin pushke ka. jo, Po s'po du me Benita, na një. ti je Unë jam vajzë të e e rritur, ndje, zemër. unë jam të e ndje, mos me vazhdu mrena. Kaq, po du me kallzu sene tjera prej vetës. E, kjo. Po, nuk i nevoj me na thonë neve, po du me kallzu, Po, ti po e kallzë di, vetë, po na s'ki jena tu e nevoj me fol, me diskutu me thonë, oj Arditin." Benita, ti duhesh me dhonë vetë. Nuk i nevoj me thonë Arditit, unë po du me dhonë diçka tjetër, se ti 21 vjet i ki, e din çka o me dhonën, Po t'ja e po çka kupton mos që me na jena dhonë. tu e diskutu këtë temë. Po nuk Se është me Arditi është diskutu. pjesë. Nuk është diskutim kena- kjo, kjo s'është diskutim. Ti po do me, me marrë men pi neve. Na ti jep Moj, s'po men du pak. men, Se po. po bohesh kështë s'ki men. Ti ki O, unë men. e kom men. Po. Po pe lypi një mendim pe Po, Arditit. po ti, Kaq. dëgjoj Knina, ti dush me vepru, o dën me loj, o dën me ndjenja. Po. Ti i din ato, na, Normal. s'mujna me ti mësue. Normal. Normal. Ne. Ti s'ki nevoj me na thonë neve, po du mi, mi jepën. Jepi qa po dën publikut, qa po dën shpis, mi dhonë, që ka që? Që kjo është? Shpirt. Se këre. Që tha? Jo, jo. Sot gjithë qysh në prime. Do me thonë, pe... Okej. Yes. Bravo, po më pëlqen vendimi. Dhe... Po, po më pëlqen. Nga po? Po më pëlqen shumë. Mas pari kjo... Mi jap liri vetës. Mas pari kjo është guxim. Për çka guxim? Për Për, çka për, një, guxim? për një konfirmim të tillë. Po dën me ndërprej, Po. lidhjen me ta. Po. Guxim merret ajo. Hajde, Për hajër. për hajde. A është shofi. Mas pari... E din shumë mirë. U përmbyll. Akumulo, mendo edhe bënë. Na kena me kam prapë që është mirë, njëjtë, shumë. Normal. Unë s'po du mi prish me të apo Nuk ki kupton. nevojë pse mu prish, thjesht Njohja vazhdon jashtë. qashtu. Nga daj vetë nga E ke vendo, e keni Nëse nuk vendos dën me mrena, mbajt, naj- po. me mbajt privatësinë, kjo është shumë rregull. Këtu njësoj jeni, vetëm trajtoni lojna tjera. Rregull jemi. Logjike. Edhe këte ju. Pedenti. Hajde se na mytëm, mytëm tu marrë me gota, me pjata, vetë sa del ajo, kjo, Kush më ne? Alba, Vet- Alba, vetëm moj. sa gjel. I kam shef. Po le ti mshef bella, i le mos bëni këtë sane s'fëmijëve pa lidhje, Allah. More me qa me hongër? Ha me dur me gishta që shke hongër Po te shpia. Pite, mirë që bane pite, me gishta ha pitën. Po sene tjera? Që nështë naj, naj pasula, naj sana, naj çorba, naj... Kosin, kosin e kom hongër me hmm. qosh të kores. Mos u bëni nervoz. Jo, be lot. Jo, be zemra jem. Jo, be shpirti jem. Vetëm që, jo, ju kom thonë, te kuzhina dhe te kjo e ushqimit mos u kruni, se s'bën. Sene tjera çka duni bëni. Te kuzhina dhe te kjo, që jo kryesorja, mos u kruni. Shumë shëndurt. Shumë të mira ka bo. A du se kom hongër, mm. Bile edhe një copë ko me shti dikun. Ko me marrë dhe një copë me mshef. Edhe une. A, po hiç, hiç. Pse s'erdhën me hongër? Po. A. Kush, a kanë hongër tjerë? Kush a? Nuk e di. Hongër dhe dikush, nuk e di. Nuk di ça me vesh sot. Ti? Mm. Ça me vesh? Nuk ishte me bardhë. Vesh jo, po diçka që të sërgojle. Edhe unë. Se kom problem unë. Bash. Mani. Harna hesapi zemra. Bash. Nuk e di pse nuk po vinë ma herët me na rregullu. Se sa në moment fundit, gjithë po jena me vonesë. Me stres, kur po fol më 5 minuta në living, të merë. Na normalisht për i qëta që duhet, një ka një. Po. Që mi pas një një orë, vla, me kanë e qetë para prajmit, ju me stres. S'di pse. Mos paçim gajle tjera. Strese për me dalë më duk heshëm. Fa në fakë në këne kish pas zonë zotin. Jo, arë dhe du të më do bukur. Jo, be shpirt, tamam. Tamam. Po mos paçim tjera strese. Edhe me çfarë na fake e kemi na këtë periudhë që jemi që që tu kështu pallë nëse pas. Bukvalisht. Që janë cigaret. Ja, ja. Mini TV. Na që të anë. A po menon që ndron ai san? Jo. Loja. Jo. Qysh po menon? Neve. Krejt dhe... Shkon ka e mara. A po don kafe turke? Po, shpi. Ka e mara, hec. Unë po besoj dalë edhe ma mirë. Qelën sy. Shambull në ndohëm. Po prapë se prapë i kena ato shkëndija, ca në as anej, as knej. Po, në qka? Që publiku ma ndej me hi me nime. Sikur, sikur Sara, me Driloni, vitin e kalum. Po kjo u got. Kjo u got. Nëse, është një çështje që rregullohet. Doni me që... Jepi edhe ti si menim, jo veç menimi jam. Okej. Ti edhe menimi jam, nëse edhe ty e ndjen, me thonë, ti edhe për mu, po menoj që është ma mirë. Po. Me kanë shkëputur. Pak, me, me, Mundo. Ti tani gjatë rrugës, këqyrëm gjatë rrugës. Këtu jena Pa nuk keni me, që që tu jo më, se nuk po kemi kona më marrë me ato punë. Jo, ne, jo, ne, a mundo, a A jetë në kuptu? Na ka ik loja, ata e kanë kap. Qka, e po unë qka në të folë? Ata e kanë kap. Që të në të koncentroni... Kush, kush jena? Halut. Na bre që atje janë ma të mëdhaj pak. Zemër. A po don të vogël a të madhe? Po. A të vogël të kafe? Të madhe dhe... Po a pe merr edhe një që atje jetë. Që që se që se jo që ta janë ma të mirë në pijet kafja. A që. Ti pina ka një kafe shpirt, se kthjellëm pak. Na kthjell, trunin lug nuk kena, po une e di masën sa duhet me qitën, kështu që mos keni merak. Gjane, gjane, o moj gjane. Kengo kjo. A fjolla është. Barararara, ra, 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 ra. E njëjta është. Prej kur njifemi. Pasha zotin. Që, që pas në ndryshim. O, gjithë, Që, gjithë. që, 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 që pas për një gram s'ka ndru. A duhet me të Ue, ndihmu? shkurt, he. Shkurte. Kur, tha një Vjen një. Ja, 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 mundem. Jo, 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 Dhe tani jo. vije Biri një do vakt. tjera, biri do tjera, biri do go plus. Se i Se që marr. masi qëto moj edhe ka nevojë edhe për një tjetër. Shqiptar, qëtu. Ti gjë i djathin. Edhe pse... Gjynaf. Ufa. Dolço. Zemër. Pa, pa, pum, pa, pa, pum, pa, pa. A? Kon? Bame. Qysh? Sa bukur po themi ka bëth e bame. Kush? Dolce. E, nuk e di, Vetë nuk sa e e njoh. folëm. Me ato, kur dalëm, tha, shkojmë bashk. Se qëto të mija do të mi po përmisu. O si kukull o kjo, si kukull. Tepër E, për bukur. ato, nuk kam as një jem, po as për ty, as për kërkon. Unë të kom kallzuar. Dolce, dolce. Kush? Ardit! Hece gjeja. Diti! A du jashtë ndogo dite? Nuk e di. Profi! Ku është mëre, maestro? Found you when your heart was broke. I filled your cup until it overflowed. Took it so far to keep you close. I was afraid to leave you on your own. I said I'd catch you if you fall. And if they laughing, fuck 'em all.